Në muajin Ramazan, fytyrat e njerëzve shndrohen në fytyra që vazhdimisht për ulen në sejdë, ndërsa zemrat drejtohen me përmallim tek Allahu, duke larguar edhe grimcën më të vogël të urrejtjes, shpërfilljes apo të së keqes. Muaji i Ramazanit është muaj i mëshirës, faljes dhe amnistisë të përgjithshme. Ashtu siç e përshkruan edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, 10 ditë që parë është i mëshirës, dhe i dyti është i faljes dhe i treti është çlirimi nga gjitha ato brengat për të futur në xhenetet e larta që Zoti ka krijuar për njeriu. Ndërkohë që edhe muaji i Ramazanit është muaji i Kuranit, i cili ka zbritur Kurani, shpallja e Zotit, fjala e Zotit e cila e udhërofen njeriu në orientimin e duhur, në rrugën e duhur që ai të kuptoj se pse ka ardhur në këtë botë, si duhet të adhurohet Zoti dhe si duhet të lidh komunikimin e tij, të ndërtoj komunikimin me gjithë njerëzit në përgjithësi. Po në njëtën kohë, Ramazani në vetvete është një adhurim i cili i kushtohet Zotit me dëshirën personale të njerëzve, të cilët i kanë besuar kësaj feje, që duan të agjërojnë për hir të tij. Ramazani është momenti më kulminant i besimtarit. Është muaji në të cilin besimtari gjen mundësinë që të përkushtohet adhurimeve në maksimum. Sepse është periudha në të cilën mblidhen disa adhurime dhe ai gjen mundësinë jo një ditë, jo një javë, por një muaj nga mëngjesi deri në mbrëmje ai të përkushtohet adhurimeve dhe të mbajë lidhjen dhe raportin e vazhdueshëm me Allahun xhelel xhelaluhu. Muaji i Ramazanit, edhe pse është një kohë e shkurtër, vetëm një muaj, arrin të transformojë sjelljet tona që kemi përfituar për 11 muaj me radhë. Pra, arrin të na ndryshoj dhe të na lartësoj në vlera dhe në moral të gjithë sjelljet tona që kemi përfituar apo veprimet e këqija që mund të kemi përfituar për 11 muaj me radhë, arrin të na i transformoj dhe të na ndryshoj, të na lartësoj në lartësinë e krijimit tonë. Ramazani është muaj në të cilët duhet të dëgjojmë shpirtin. E si rrethoj gjatë këtij muaji, duhet të veprojmë sa më shumë adhurime të cilat e pastrojnë shpirtin, e forcojnë atë dhe lidhin më së shumti me Zotin e gjithësisë. Pra besimtari është afruar me Zotin me anë të adhurimeve, me anë të punës mirë, me anë të sadakas dhe Zoti i gjithësisë i gjendet pranë tij. Në këtë muaj është muaj kur besimtari duhet të fitojë kënaqësinë e Zotit, duhet të fitojë xhenetin. Agjërimi e bën njeriu më të mirë, më të bukur, e bën më të sigurt, më të dobishëm, qoftë në familje, në shoqëri. Jo vetëm në këtë botë, por edhe në botën e përtejme ai merr shpërblime të pafundme, patjetër. Në aspektin shpirtëror, agjërimi e maturon shpirtin e njerëzit. E bën njeriu i forcon atit të ndjenjën e solidarizimit, të bamirësisë, ndjenjën e mëshirës, të dashurisë, të falënderimit ndaj Allahut. Dhe gjithashtu agjërimi i dobëson veset njeriut dhe ato sjellje të pakëndshme që mund të ketë. Ky muaj është muaj i ofertës, një ofertë madhështore e krijuesit të gjithësisë për njeriu që të bëjë kthesë, sepse njeriu është gabimtar, gabon. Përderisa gabon, ka nevojë për të penduar tek kush, tek krijuesi i gjithësisë. Dhe ai neve na ka dhënë këtë gjë. Por kjo nuk do thotë që vetëm Ramazani, po edhe ditët e tjera janë ditë që njeriu mund të kushtojë adhurim Zotit, mund të falet, mund të agjërojë dhe punë të mira, dhe fjala e mirë, dhe buzëqeshja, dhe gjithçka hyn në ato kuptimin e plot të adhurimit dhe ndërtimi raporteve të mira me gjithë njerëzit në përgjithësi. Adhurimet në këtë muaj marrin tjetër kuptim dhe tjetër vlerë. Kjo kohë është mundësia më e mirë që njeriu të rregullojë marrëdhëniet e tij me Zotin dhe me njerëzit. Vetëpërmbajtja është thelbi i këtij adhurimi. Muaji i Ramazanit është muaj i agjërimit, sepse është muaj në të cilin besimtari i përkushtohet agjërimit nga mëngjesi deri në mbrëmje. Po ashtu është muaj i Kur'anit, muaj i shtimit të adhurimeve dhe muaj i lidhjes apo raportit ndërmjet njeriu dhe Allahu xhella xhelalu. Për këtë arsye, Ramazani është një mundësi e artë për çdo besimtar që të mbaj fort të rregulloj marrëdhënien dhe raportin që ka me Allahun xhella xhelaluhu në aspektin adhurimor. Dhe kjo e bën atë që ai të jetë më i përkushtueshëm në adhurimet e tij, nëse ka patur mangësi në të shkuarën të rregulloj ato dhe Ramazani është pikërisht maratona në fund të së cilës profeti alayhi salatu selam tregon se një Ramazan i suksesshëm është ai në të cilin dilet me gjunahe të fshira dhe me sevape dhe me adhurime dhe me shpërbime të fituara nga Allahu xhelle xhelaluhu. Dhe si përfundim,
është destinacioni për në xhenet. Marrëdhënia e besimtarve me adhurimet gjatë muajit të Ramazanit është tepër e ngushtë. Gjatë gjithë kohës, besimtarët janë në adhurim të vazhdueshëm, ndryshe në ditët e zakonshme, për shembull të përmendim namazin, i cili është 5 herë në ditë, por le të themi 5 minuta ose diçka më tepër, ndërsa agjërushëm njeriu e kalon gjatë gjithë kohën në këtë adhurim. Madje edhe gjatë darkave patjetër që adhurimet bazë janë leximi i Kuranit, namazet, duat, namazit e ravive e kështu me radhë. Përveç këtyre adhurimeve, një adhurim i rëndësishëm është dhe vetëpërmbajtja ndaj sjelljeve jo të hijshme. Edhe heshtja apo gjumi i agjëruesit konsiderohet si adhurim. Gjatë gjithë muajit të Ramazan, besimtarët përpiqen të garojnë me vepra të mira. Zemrat e tyre zbuten edhe më tepër. Dhe shpërblimet sigurisht gjatë Ramazanit janë të mëdhaja për besimtarin. Kjo e motivon edhe më tepër atë që të garojnë në vepra dhe në punë të mira. Ramazani cilësohet edhe si muaj bujarisë. Për gjatë këtyre ditëve, besimtari është më afër ndaj atyre që kanë nevojë. Ramazani në vetvete është maratona e punëve të mira, është muaj i sensibilizimit dhe është muaj ku besimtarët përpiqen që të ndihmojnë njerëzit e tjerë dhe të gjenden sa më pranë tyre. Një pjesë e mirë e adhurimeve që bëhen gjatë muajit të Ramazanit e stimulojnë besimtarin për tek bujaria. Për shembull, besimtari i cili nuk ka mundësi të agjërojë për shkak të sëmundjeve, duhet që çdo ditë të ushqejë një person të varfër. Gjithashtu, në fund të muajit të Ramazanit, për të përmirësuar dhe për të shlyer mangësitë që ata mund të bëjnë gjatë agjërimit, paguajnë një lloj sadakaje, japin një lloj kontributi i cili quhet kontributi i fitrit. Dhe është e njohur gjërësisht se në muajin e Ramazanit një pjesë e mirë besimtarve japin zekatin, të cilet e kanë detyrim ata që arrin një sasi të caktuar të pasurisë. Të gjitha këto si faktor e bëjnë besimtarin që gjatë Ramazanit të jetë më afër me shtresat në nevojë. E gjithashtu e zbusin diferencën sociale që njerëzit kanë. Ky është muaj kur shpirti i njeriut ngrihet në një lartësi të tillë si kur të ketë parë krijuesin e ti, e të arrijë një kënaqësi aq sublime, sa të dëshiroj që gjithë jeta ati të ishte agjërim. Muaj Ramazan për mua është si kur të shëtisësh në kodrat e xhenetit për të parë bukuritë Allahut, pra kaq i mrekullueshëm është. Pra ky momenti i rendjes për të hapur iftarin, momenti që presim çdo minutë që të hapim iftarin, është tamam sikur të presësh momentin në përkodrat e xhenetit kur ta shohësh bukurinë e Krijuesit. Pra, kaq e rëndësishme është për anën shpirtërore të besimtarit muaj Ramazanit saqë nuk ka të krahasuar. Ndërsa ai momenti i sëfyrit kur ngrihemi për sëfyr, në ndërgjegjen e besimtarit është si momenti kur ngrihemi nga varri për të ringjallur, pra për një jetë të re, për një jetë më të mirë. Pra, një krahasim kaq i bukur në zemrën e besimtarit arrin ta çojë atë deri në atë gradë, deri në atë lartësi saqë të thotë sikur të ishte i gjithë viti Ramazan do ishte më mirë. Pra ky muaj ka vlerë kaq të madhe, ky muaj ka mirësi kaq të mëdha saqë do t'i sugjeroja të gjithëve ta provonin se do të shihnin çfarë mrekullie është. Zemrat zbuten e shpirti qetësohet dhe kthimi te Zoti yt është më i mirë se çdo gjë tjetër. Mëshira e Allahut është aty, duke pritur për ty që ti të trokasësh dhe të thotë mirë se vjen. Mëshira e Zotit është e pakufishme për njerëzit në tokë. E rëndësishme është që njerëzit me vullnetin e tyre të kthehen kaj, të kërkojnë falje prej Atij dhe mëshirë prej Atij dhe të lidhin raportet e ngushta me familjet e tyre, me njerëzit në përgjithësi, që të jenë më të mirë, më të dashur, më të begat dhe më punëmir. Kjo është ajo që neve na mëson feja islame, e cila është feja e parimeve universale për të respektuar njëri tjetrin dhe për të shpërndar atë mëshirën tonë dhe mëshurinë tonë me të tjerët që neve na rrethojnë. Agjërimi i pastron zemrat që janë vendi dashurisë, mëshirës dhe guximit. A i fisnikëron shpirtrat, që janë vend i përkushtimit, devotshmërisë, nderit, moralit dhe virtyteve të larta njerëzore.